Vi në studio në pjesën e tretë e emisionit tim, jam me zotin Arian Starova, me Aleksandr Qipën dhe Erzarda Qaushen. Tua heq pak, tua largoj pak centimetra temën, se në fakt ka shumë brenda të njëjtës. A kalojmë për pak minuta në këtë pjesë të tretë tek zgjedhjet në Partinë Demokratike? Nuk i dash një pikë qendrore në këtë emision, sepse le të shkojnë kandidatët në për panelet dhe të shpallin platformat, dhe më pas në studiot në vijim neve të merremi me ta. Si u duken këto zgjedhje të Partisë Demokratike, kaq të shpejta, kaq të nxituara, si datë, çfarë i vleti sjellja e këtyre zgjedhjeve kaq herë? Po përsëris dhe këtu, për mua nuk duhet ishte data 13 qershor. Pse? Arsyeja parë. E dyta, po e them në fillim, që të kenë më shumë kohë kandidatët, me qenë se e kanë kërkuar. Po arsyeja parë, dhe prandaj e kam rreshtoj të parë në këtë që është më themelore është, përderisa Partia Demokratike, si e gjithë e djatha, kanë ngritur një problem të masakrës votave në thojza, e themi, për të parë kur të certifikohet dhe kur të bëhet konkluzioni nga forcat politike. Atëherë më ishte të pritesh kjo gjë, bëhesh një analizë, të vijeshin pikat mijit, çfarë janë këto zgjedhje, të vinë dhe raporti fundimtar nga OSBE, të bëhesh një analizë në parti apo brenda koalicionit, thuash janë kështu apo jo. Dhe pastaj të shtrohet problemi, se supozojmë do të dali një rast që unë nuk e besoj, po edhe mund ndodhi, nuk ka asnjë lloj fakti bindës. Pra nuk ka perceptim që thuhet që është masakër, po nuk provohet. Pra dihet hajduti, po nuk kapet dot. Atëherë në këtë rast çfarë bëhet? Me kryetarin dhe me zgjedhjet. Ma përgjegjësi kryetari. Sigurisht, ky është problemi pra. Pra ne duhet shpritur kjo. Kjo është ana e keqe. Ana e mirë është që supozojmë që vërtetoheshe, dhe në raportin e OSBE-s ka diçka, po edhe nga analizat del diçka nga procesi faktmbledhës. Atëherë futja e kryetarit aktual në garë me forconte, po dhe më dijitos, dhe fitoria të ishte shumë e fortë. Shikoni pra janë dy anë që varen nga ky proces. Këto janë dy arsyet që unë mendoj që duhet të ishte ndoshta, nuk e di, fundi korrikut, fillimi i gushtit, ndoshta edhe shtatori. Nuk e di pse u bë kaq shpejt. Tani ky u bë fakt. Në 13 qershor kemi zgjedhje për kryetarin për sa i përket kohës të Partisë Demokratike, por të gjithë kandidatët janë shprehur jo më shumë se sa një herë që janë në kushte totalisht të pabarabarta. Dhe përsëri po garojnë duke i dhënë në një farë mënyrë legjitimitet procesit. Si shikon Sandër këtë pjesë? Së pari ngutje. Sepse më fal që të ndërpres, kemi një kryetar të Partisë Demokratike që garon, por garon me makinën e tij, me shofer, me makinat e Partisë Demokratike. Flasim si gjithë shqiptarët e thjesht, pra me gjithë një enturazh logjistik, me financat e Partisë Demokratike. Dhe ndërkohë kemi 3 garus të cilët nuk i kanë as afërsisht këto kushte. Pra, kushtet barabarta duken që në shikim të lirë. Po pse Lulzim Basha nuk tentoi t'i krijojë vetes të paktën fasadën e një gare të barabartë? Pyetje. Kjo është pyetje që do t'i adresohesh atij, sepse si është mendimi? Je i qartë më thuaj. Un kam diçka që nuk po jam të drejtën, por po them, mendoj që ngutjen për dorëheqje dhe për proces sërish zgjedhor e pati së pari zoti Kadilli. Ju e mbani mend? Ishte që ditën e që në datë 26. Dhe pastaj reaguan edhe një pjesë që u bën tashmë tek pjesa për ndryshimin e PD-s në PD që u bashkua më vonë së pari zoti Nishani, pastaj zoti Imami dhe një grup. Ma tanë kësaj që unë ndaj të njëjtin qëndrim me juve, më duket po shtherët për ta them përfundimisht se situata vazhdon dhe ende ne nuk e dim se si do të rrihen gjërat, që tek Partia Demokratike paktën perceptualisht po krijohet një konkurim për herë të parë, nuk po them garë, se jam dakord që por të paktën kemi 4 veta. Po tek partitë e tjera, sidomos tek PS-ja, se duhet ta themi kemi pasur ose 2 të vetë zgjedhur, ose të vetë caktuar, se po paktën ne kemi një konkurim, nuk dua ta quaj se kam iluzionin ta them garë të barabartë, po kemi një konkurim që për herë të parë të paktën krijohet edhe po shfaqen disa qasje të cilat do ta motivojnë garën, pavarësisht nga ngutja dhe pavarësisht nga kontekstet në fakt ne mund të bëjmë vërejtje nga një anë tjetër, po pse nuk ishte garë në 2017? Prap garë ishte me Eduard Selami. Ne mund të kemi vërejtje për procesin, për shumë elemat e mënyrës. Po garë ishte sepse po pse garë një minutë, pse garë është vetëm kur ka më shumë se 2, kur ka 2. Jo,
Më shumë se dy se shikojmë. Gari ishte edhe kur ishte... Nuk është puna se ne flasim për 4 persona që janë kandiduar dhe kanë shprehur vullnetin për kandidim. Por shohim një qasje që ka grupe mbështetëse për herë të parë. Se më përpara nuk ndodhte kjo gjë dhe grupet ishin inekzistente. Dhe zoti Selami unë nuk e mbaj mend kush ishin përkrahasit e tij. Jo, për zotin Selami struktura e Partisë Demokratike u mobilizua që të paktën të kishte një dukje të një procesi. Kishte mbështetës? Po, edhe absolutisht. Po tani që janë më shumë ngarka, pse? Sepse është dhe historia e fundit politike e Partisë Demokratike. Pavarësisht nga që ka bërë të ketë një lloj skepticizmi. Shpërndarje. Po ta shikosh kemi tipologji të ndryshme të kandidatëve. Zoti Sheaj është diçka tjetër. Zoti Kadilli është diçka tjetër. Zonja Argji është diçka tjetër. Pra, unë po them që kemi disa profile të cilat është tjetër gjë, por ama për mua në këtë konkurim se edhe një jam korrekt me fjalën, nuk dua ta përdor garën, pavarësisht se nuk është diferencë shumë e madhe në semantikisht, po them diçka që po krijohet paktën një spektër leadershipi. Vetëm në qoftë se nuk shkojnë deri në por nuk e dëgjova pa diskutim. Ose mund të shkojë edhe në bashkim votash të 3 prej tyre së bashku dhe në një dyshe në fund, mund të shkojë edhe në një dyshe në fund. Pavarësisht nga koha e pamjaftueshme, paktën po krijohet. Ndonë se janë akoma ditë të mjaftueshme. Nuk është arsye pjekurisë do thosha unë, po shkak i vërtetës politike. Disa prej tyre nuk kanë lista deri tani që e mobilizoi bazën, shikoj se ka gjë që nuk shkon. Dhe kjo bëri që dalin më shumë se një. Unë mendoj e lidh me vijën politike. Le ta themi qartë, dhe me gabimet që janë bërë gjatë këtyre viteve. Që bëri që të lëvizin më shumë njerëz. Duhet bëj diçka. Nuk mund të esim kështu, s'mund të vazhdojmë kështu. Kjo është e rëndësishme. Se kjo është motivim. Unë jam dakord me atë që po thoni ju që a do ketë mundësi se i cili nga kandidatët të ketë infrastrukturë të barabartë. Kjo është çështje për të parë. Ai është vështirë se s'ka kohë. Aty dalim te koha, se s'ka kohë fare. Vim pastaj tek ato. Unë flas nga pamja jashtme, është kjo që për mua Joela, nëse procesi duhet të kishte besueshmëri, do duhet ishte që zoti Basha t'i jepte doreshën dhe të mos kandidonte. Jo vetëm do t'i jepte besueshmëri, po do ta nxirrte me të vërtet Partinë Demokratike në një pozicion më të mirë dhe më të bashkuar, sepse me ndonjë në garë të zotit Basha kemi një përçarje të Partisë Demokratike. Të atyre të cilët shikojnë gabime në vendime, në vijën politike, në aksionet politike, dhe të atyre të cilët gjithsesi janë më shumë të shqetësuar për mandatin e tretë të qeverisë dhe tentojnë që të radhiten më shumë të shtrëngojnë radhën te zoti Basha. Kështu që në qoftë se zoti Basha nuk do të kishte kandiduar, të gjithë këta njerëz do mblidheshin rreth kryetarit të ri. Do kishte një do të shkojnë nëse do ndahen. Se tani ne kemi provuar sa herë dy partitë e mëdha janë qarë ose janë fraksionuar, nuk kanë pasur konflikti shëndet. Në demokraci konflikti shëndet në cilësinë e opozitës mendoj unë. Sepse rritet kontrolli, rritet kompleksohet, nuk e administron pushtetin. Debati pa një demokraci të brendshme nuk është një debat që është konstruktiv për mua. Duhet ketë demokraci e brendshme brenda partisë, që pastaj ky debat të jetë i shëndetshëm dhe të reflektohet edhe në vendimmarrje. Problemi është unë besoj që nuk ka, se të gjitha këto dizavantazhe që kandidatit janë dizavantazh, të gjitha këto janë mungesë demokracisë. Ta qosh sot antarin e Partisë Demokratike të votojë në një proces të brendshëm është një luks, sepse ai vjen i dekurajuar pas votës që i shkoi dëm në thonjzar, edhe me gjithë dëshirën e madhe për të ndryshuar totalisht një sistem dhe druajtja është që dhe ky proces do të ketë një pjesëmarrje shumë të vogël. Apo jo? Këtu rikthehemi tek roli dhe tek pesha specifike që ka hija e zotit Berisha, edhe në këtë rast. Është faktor prandaj lidha me temën e parë që kisha. Se këtu duhet ta pranojmë. Unë do të shikoj pak të ndryshe, duket që s'ka lidhje kjo Sandi, më fal, po kundërshtoj, po unë mendoj që gjithë ky debat që po bëjmë tani tregon këtë gjë, që jo vetëm data është shpejt, por Partia Demokratike duhet ta kishte filluar tashmë një proces serioz analize çfarë ka ndodhur me zgjedhjet. Ndërkohë që procesi i mbledhjes fakteve vazhdon. Debatet gjithashtu kudo gjithandej. Dhe përpara se shpallej data e zgjedhjeve. Nuk është certifikuar procesi. Ka gjë, partia bënte vetëm. Si mbi bazën analizën do e bësh mbi bazën e një rezultati. Jo vetëm atyre që e ke certifikuar. Minimalisht duhet kishim raportin e OSBE-Odirit sepse do e merr si referencë. Ke edhe fakte brenda partisë. Raportit të OSBE-Odirit në paditën e saj në kas. Më merr mendje se
ka një Po jo, farë. pra nuk Tjetër është burim gjë, vetëm janë ai, dyra. Partia Po, Demokratike atje nuk është do të referuar. diskutojë vetëm i bazën e raportit para ose prapu, bes. nuk është- Edhe mbi jam bazën shumë e dakord. Seksion, përvojës grup vetë. seksion ka përvojën dhe Të vetë. analizat e veta rezultative. Pa Ta bënde këtë gjë dhe kjo pastaj mund të çonte dhe tek dorëheqja. Po kështu kur ne Po, kemi qartë, bërë tani, qartë. kemi hedhë idenë që ka një Po, masakër kjo alibi do që duhet ta përdoret. fusim gjithmonë në thojza, se nuk e dim akoma, megjithëse e dim që ka ndodhur diçka. Atëherë si, janë bërë Jo, e gjëra vërtet ndryshe. është që ka shumë Janë pak bërë prova, unë kam invers. pasur mundësi që të shikoj Po, pra. dosjet e Partisë Demokratike që ka paraqitur në KAS dhe nuk është fare as institucioni i duhur për ta çuar atë dosje, ka pak prova për të Nuk e dalë di. në konkluzionin Let mos ka parajgjojmë, shikojmë deri në fund. manipulim votash. Të Nëse ndodhin- ka ndodhur blerje votash, kjo nuk ka ndodhur gjatë procesit, edhe nuk i Ka ndodhur ndryshe. Po, ka Ka ndodhur ndodhur ndryshe. përpara. Mos ky nxitim për të bërë Ka ndodhur zgjedhjet. me influencë klienteliste, me influencë qartë. Që trysnie do të thotë ama se psikologjike. nëse është blerë vota do të thotë se dikush ka favore, me patur gjëra. vullnetin për ta shitur dhe kjo prapë ngarkon Partinë Demokratike me një farë përgjegjësie e cila duhet të analizohet prapë dhe jam Mos dakord. ky me nxitim për të paraportin. bërë zgjedhjet në Partinë Demokratike në qershor dhe është shumë e pritshme që pavarësisht se rezultatet nuk dihen, po është e pritshme që të dali përsëri Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike, Mos po i të bën nxjerrë edhe një mbrojtje. numër 2, cili do qoftë për tyre, unë kam një ide, po cili do qoftë për tyre, nxjerrë edhe një numër 2 që për herë të parë fuqizohet. Se të tre Mund janë ketë- personazhe që Juela mund të të ketë cilat- round 2, nuk i dihet. Jo, të them, nga këto zgjedhje do dali një kryetar që me shumë probabilitet është zoti Lulzim Basha, gjithsesi mund të kemi edhe surpriza, por do dalë edhe një numër 2 që është një risi për PD-n kaq i fuqishëm. Pra të tre personazhet, pra zoti Agron Shehaj, zonja Harxhi dhe zoti Kadilli, cili do prej tyre që të dali numri 2 nëse nuk fiton, Me gjithmonë, përjashtim të Agronit që mbrëm ka Del thënë unë i- fuqishëm. nuk do hyj pra Merr si numrin 2 të post. partisë. Që duhet të zhduk dyshimet e njerëzve që mendojnë që unë kam hyrë si fasad për ndihmuar, thotë s'dua asgjë. Madje ka thënë Nëse një kryesi, ka një thënë, këshill kombëtar e deklaruar. zgjedh zotin Agron Shehaj numrin 2 të PD-s, ai nuk besoj ky është që nuk Shqipëri- besoj, e ka deklaruar tani. Ky është Tani as- karakteri politik, këtu duket, është unë kam politik. thënë Ja, s'dua ky të është jam. arsyetim për legjitimim të regjisë së paramenduar, po të përdorim nga Jo, ju po thoni një të vërtet, por- po thoni edhe një të pavërtet, sepse paragjykoni Po. atë që ka thënë Sheh. Sheh ka thënë në asnjë mënyrë nuk pranoj asnjë post. Jo, Me se shtë kam drejt duhet parasysh, dyshoni. nuk paragjykoj askënd se Po e socialistë- dyshoni se thoni për Jo, regji. flas në- Pra do e ndryshoj flas fjalën për të nesër. katër, flas për të Jo, katër flet për konkurrentët. konkurrentët, Pra e në kisha. qoftë se Tjerë. do të jetë, nëse do të kemi edhe atë që ju po thoni, mund të kemi një balotazh, nëse, se po Ndoshta. ne po themi nëse, që unë e përjashtoj personalisht, nuk e lexoj të mundshëm. Por nëse do të kemi, ky është një akt që legjitimon procesin, apo jo? Pa disur. Pjesëmarrja me përmendje gjithsesi e legjitimon procesin, duam apo nuk duam. Kështu që prandaj them, që në Ngarimin këtë e pikë këto pamje kushte. mendoj që ky do jetë një proces që Dhe nëse një nga këta tre kandidatë qëllon që të jetë edhe më i fortë, pra me votë pas vetës, si dhe me mundësi ne nuk mund logjistike, e legjitimon edhe më në shumë. analizën e procesin. dertanishme me këtë realitet që kemi, kandidati Shanset më i flasin avantazhuar po. është e zoti Basha dhe nuk ka iluzione për këtë Është gjë. vërtet. Se ju vetë thoni që infrastrukturën njerëzore e kanë në dispozicion të partisë, strukturat i kanë në Mediatikisht më dispozicion, imbuluar, mediatikisht e të tjerë. e tjerë. E ka filluar edhe Edhe ka. turin e Po, pra, takimeve kështu që para nuk kemi shpalljes iluzione për datës. këtë gjë. Prandaj edhe ndam të njëjtin qëndrim themi që vërtet. kjo nuk është një gara e barabartë dhe kjo s'ka Po dyshim. ripërsëris pyetjen, mos ky nxitimi i qershorit bëhet shpejt që ta lërë më të qetë situatën për dhe më të fuqizuar Bashën për risi në shtator, Për? risi në shtator, Çfarë si? ndoshta një bashkëpunim, ndoshta një qeveri me bazë të gjërë, janë hedhur edhe këto teza? I kemi dëgjuar këto që duken pa vend fare, në këto rrethana është gjëja më absurde dhe gjëja më pa vend sipas meje. E para një pse Nuk duhet ta di bëj ku di të çojnë ato tonelada me fjalë negative që kanë thënë për njëri tjetrin. I kanë Qof hedhur Basha, në 2017, qof Basha mund për të atë, hedhin Bashën qof ai tani. tjetër për Bashën dhe për gjithë djatën, nuk e di se si mund të bëhet kjo gjë, përveç se po u shndruan në një lloj parodie. Ne duam të kopjojmë austriakët dhe gjermanët, po më Zoti duket Basha ka thënë që jo, po nuk bëjmë ndodh një çorba asnjëherë. alla shqiptar që nuk shkon. të mbetet një vend pa E ja, pas. një demokracie që s'është bërë dot dhe mbeti hibride. Jo, më fal. Me këtë version e zhbëjnë Ne- dhe aq më tepër si sakatuam pluralizmin në parlament, ne jemi de facto ne rikthyem bipolaritetin politik me zgjedhjet e 25 prillit dhe kjo është kaq evidente se s'ka ku E shkon. Të paktën
ne duhet besojmë që ky bipolaritet jetë funksional në parlament, se po u bashkuan në qeveri, as në parlament nuk ekziston E më. di si e pranojnë një bashkëpunim që është për mua është krejt pavend, po e di si? Jo me këtë kryeministër me të ketë figura fare një qeveri teknike ta mbështesin dy partitë e mëdha. Vetëm kështu luftohet, se ku do të çojmë gjithë fjalë? Korrupsioni, kjo, ajo, favorizime. Pastaj gjëra të tilla kanë parasysh, po prap. Apo ta bëjnë këtë? Unë do të jem nga mbështetësit, ja ku po e deklaroj tani. Po ta Nuk bëjnë. besoj se Ikin ka vetë arsye të dy që- palët dhe të nxjerrin njerëz të cilët nuk janë aq të lidhur me politikën dhe janë secili profesionist në vendin e vet. Pra një qeverisje Që të teknicienësh. luftojnë të gjithë këshillat për cilat ka fol opozita sot dhe për cilat flet po themi qeverisja, se qeverisja flet gjëra për opozitën, edhe në gjithë ca të tjerë fare dhe nuk jeni ju. Pa e pranon këtë Rama? Kur? Asnjëherë. Pra kjo është një. Jo, nuk besoj se ka arsye që As ka. qeveria të shtrih dorën në Kështu pozicion në që saj. jo, e ka shtrirë dorën, po nuk ka Qeveria arsye e të Ka jetë shtrirë dorën nuk është një ftesë Nuk ka sinqert, është arsye një të ftesë mos për të jetë dukur hipokrite. bashkëpunuese në sytë e Diversion, ndërkombëtarëve, po thuash. Po. në rast se kemi këtë që po ndodh që kishim kundërshtimin e zgjedhjeve, nga ana tjetër kemi qeveri e cila është bashkëpunuese. Kjo Domethënë është mesazh. Po është thjesht retorikë. retorika, jo, dhe- Okej, por Vendit retorika gjitha ndërkombëtare janë për një disa bashkëpunim reforma mes cilat po forcave. vinë, duhet të themi që janë disa reforma cilat pritet të vinë në kuadër të integrimit evropian, cilat do kërkojnë bashkëpunim me opozitën dhe unë mendoj se ajo dora që është shtrirë është për të kaluar këto reforma, të cilat gjithsesi do shkojnë në Reforma dhe favor të ligjet me qeverisë. 35-ta. Sakt. Do të jemi këtu domethënë. Nuk besoj se është shtrihet për te kësaj. Po Sandër, po buzëqesh, pas që në buzëqeshje, Po mbi këtë fakt. lidershipet tona politike dhe kryesisht vendimarrësit janë mësuar në këtë kohë të 30 viteve të ndajnë më së shumti hisen e pushtetit, duke ndarë edhe drejtimet e institucioneve. Janë disa kushtet cilat edhe si parathënie publike ne po i dimë dhe po i ndjekim. Ju dini shumë mirë ka një konflikt me presidencën, po në pikpamjen kalendarike në vitin të ardhshëm janë zgjedhjet presidenciale. Nga ana tjetër nuk e përjashtojnë mundësinë e një pazarizimi për llogaritë të përshpejtimit të zgjedhjeve vendore, sepse në pushtetin vendor në Shqipëri, pavarësisht se është një aset politik dhe është një aset I cili në një farë mënyre, nëse do të ndodhë si proces I parakohshëm, rikthen një ekuilibër në skakjerën politike të vendit. Po një reagim të zonjës Jo, Voltana e Ademi, domosdoshme. kryebashkiake së Shkodrës, për faktin se ajo flet për përpjekje për ta larguar nga posti I shoqatës, nga kreu I shoqatës, edhe më pas për të tërhequr padin. Janë disa çështje cilat unë I lexoj si artikulim të asaj oferte që e bëri kryeministri nga sheshi Skënderbej dhe që besoj e ripërsërit në pikpamjen si ofertë politike ndaj Partisë Demokratike. Them Partisë Demokratike meqense respektojmë dhe procesin zgjedhor kryetarit. Se ky është një proces vetëm për kryetar, nuk është për forumet edhe për strukturat e tjera të nga partisë. njëjta kryesi dhe nga njëjti këshill kombëtar, gjë që e bën në çdo gjë. Po nga ana tjetër, ne dim shumë mirë, betejë për dy institucionet e larta të drejtësisë, gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë ende vazhdon. Janë vendet vakante që të gjitha këto janë pjesë e kësaj dhe ne këto vinë përmes një procesi politik të negocimit, lobimit edhe le të themi presionit që palët nga aktorët. Ka, po e them në thonjë za atë fjalën foljen, ka vetëm KLSH-n edhe avokatin e popullit, gjë që edhe mandati I kësaj të fundit mbaron shpejt, kështu do kthehet ndoshta edhe në një nga pikat që mund t'i ofrohet opozitës apo jo. Pra mund të jetë edhe në këtë. Këto janë normale, ndoshta edhe nëse procedura e shkarkimit të presidentit përfundon, unë besoj që kjo gjë do t'i ofrohet opozitës. Për mua është më e rëndësishme se si do ta bëj Partia Demokratike. Po. Shiko. Okej. Për mua është e rëndësishme se si do ta bëj Partia Demokratike tranzitin nga mosnjohja e zgjedhjeve për shkak të masakrës zgjedhore në pjesëmarrjen në parlament në shtator. Kjo është edhe këtu interlokutorët e saj sepse nuk ka pikë dyshimi që Zoti Basha do shkojë në parlament, nuk ka dhënë prova. Ka kërkuar ripërsëritje në zona të nuk ka alternativë më opozita të mos shkojë në parlament. Është vetvrasje përfundimtare, nuk mund dhe nëse keni dhe nuk është dhe çështje e debatit brenda. Gjithë kandidatët për kryetar partie nuk e kanë në agjendë të gjë, e quajnë pa diskutueshme. Nuk e shqiptojnë këtë fakt, e quajnë madje dy prej tyre, Zoti Shaj në mos gabojmë sot, u artikulua tha që quajti gabim, tha lënien e mandateve dhe
Po, edhe dje Të edhe gjithë po e sot. thonë tani. Dhe mos marrje pjesë në zgjedhjet Po, vendore. madje kjo risolli dhe debatin e brendshëm që ishte bërë në atë periudhë, pra risolli në vëmendje debatin e brendshëm se kush kishin qenë dakord dhe kush jo kush nuk ishte për lënien e mandateve dhe koha tregoi që në fakt ajo që zoti Berisha, pra rikthehem tek zoti Berisha, kishte kërkuar nëse strukturat ishin të gatshme ta përballonin procesin e lënies mandateve, tregoi që Partia Demokratike nuk qe në gatishmëri plot apo jo. Është e vërtet. Por është nga problematikat më të mëdha që Dhe zoti Berisha mbaj mend që ka thënë që kjo është diçka që ose do humbasësh ose do ftosh, dhe është e vërtetë, është ishte tamam një bast i tillë. Thënë që ose do t'i shkoje në fund për të fituar, se do ekstreme mund të dukej. do shta një nga bastet e Për ndryshe tërheqja ishte akoma dhe rezultoi akoma më keq se thjesht djegja e mandateve. Do të thënë një vendim i keq, por një vendim akoma më i keq të tërhiqeshë. Do shta një nga bastet e pakta që i ka humbur Sali Berisha. Këto zgjedhje ndoshta edhe për të nuk ishin të pritshme që do të përfundonin kështu. Unë ju falenderoj shumë për pranin tuaj këtu. Faleminderit edhe një herë, Rojt përsëri të na mbledhi kjo studio, edhe kjo sofër e re që e kam sot unë për ditë të parë. Faleminderit dhe juve që më ndoqët, përsëri do të jemi së bashku edhe të martën e ardhshme, do të jemi së bashku deri në fund të korrikut. Natën e mirë.